Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Rrugët në Kosovë janë të kalueshme pas rreshjeve të borës. Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës kanë njoftuar se pavarësisht rreshjeve të vazhdueshme, të gjitha rrugët në Kosovë janë të kalueshme. Zëvendës Ministri Hysen Durmishi ka bërë të ditur se kompanitë kontraktuara në teren për pastrimin e akseve rrugore nga bora, normalizimin e qarkullimit rrugor dhe garantimin e sigurisë për drejtuesit automjeteve që nga orët e hershme të mëngjesit. Ministria u bën thirrje të gjithë qytetarëve që të bëjnë kujdes gjatë vozitjes. Ndërkohë, edhe kryetari i Prishtinës Përparim Rama ka bërë të ditur se të gjitha rrugët në kryeqytet po mirëmbahen. Sipas tij, kompanitë gjatë gjithë kohës janë në terren dhe të gjitha ekipet bashkë me zjarfiksit po kujdesen që qarkullimi mos të jetë i vështirësuar. Ndërkohë pothuajse të gjitha vendet evropiane po përballen me borën, me ngrica dhe me telashe në trafik. Në Austri e Sloveni ka pasur rrugë të blokuara e me vetura e kamion që kanë ngecur. Autoritetet kanë bërë thirrje për kujdes të shtuar dhe pajisje dimrore t'i kenë me vete. Bora që ka rënë në Korintia të Austrisë ka shkaktuar kaos në rrugë. Si pasoj, kanë ndodhur edhe aksidente, por që si pas policis, pa viktima e të lënduar, por me dëme relativisht të vogla materiale. Shiu që ka rënë fillimisht ka bërë që të shkaktohen ngrica dhe i ka bërë rrugët të rëshqitshme. Disa rrugë e autostrada janë mbyllur e pengesa ka pasur edhe në qarkullimin e trenave. E borë ka rënë edhe në Sloveni, pothuajse në tërë vendin. Janë shkaktuar pengesa në qarkullimin e automjeteve, ndërsa ekipet mirëmbajtëse janë në teren duke pastruar borën. Disa pjesë të autostradës janë mbyllur për shkak të kamioneve të cilët kanë dalë nga rruga, e në disa rrugë është ndaluar qarkullimi i kamioneve të rëndë. Autoritetet u kanë bërë thirrje qytetarëve që për të mbërritur në destinacionin e caktuar të nisen më herët se zakonisht e gjithashtu duhet t'i kenë pajisjet dimrore me vete. Borë, ngrica e pengesa në qarkullimin automjeteve ka pasur edhe në vende tjera të Evropës. Policia e Kosovës ka nisur një rast hetimi të vdekjes një foshnje. Si që ka bërë të ditur policia, foshnja po trajtohej në ÇKK dhe nuk dihet se si ka vdekur. Viktima foshnje, e cila ishte duke u trajtuar në ÇKK, në rrethana ende të panjohura, ka ndruar jetë, thuhet në raportin e policisë. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar për obduksion. Vazhdojmë me lajme të tjera, Komisioni i Pavarur për Media ka gjobitur me 100.000 euro katër operator kablor. Me 64.000 euro operatorin Artmotion, operatori kablor kujtesa me 26.000 euro, IPCO me 7.000 euro dhe Telkos me 3.000 euro. Këto gjoba vijnë pas shqyrtimit të ankesave të qytetarve lidhur me largimin e kanaleve të platformës televizive nga Shqipëria që transmetoheshin në Kosovë përmes operatorve kablor. Lidhur me këtë vendim, ka reaguar edhe Ministria e Tregtisë, duke thënë se pas adresimit në afat rekord të afro 350 ankesave të pranuara brenda 2 javësh nga qytetarët, Departamenti për mbrojtjen e konsumatorit në kuadër të kësaj ministrie dhe si rezultati bashkëpunimit ndër institucional, KPM ka shqiptuar gjoba ndaj 4 operatorve të cilët nuk u janë përmbajtur kushteve të kontratave me konsumatorët. E Instituti i Kosovës për Drejtësi ka reaguar ndaj vendimit të Kuvendit Komunal të Prishtinës për këmbimin e pronës komunale në zonën kadastrale në Çaglavic me pronat e dy personave fizik në zonën kadastrale Zllatar,
të cilët vendim i ka paraprirë propozimi kryetarit të komunës së Prishtinës. Si pas IKD-s, ky vendim është nxjerrë pa u zhvilluar asë konsultim publik dhe pa u përmbushur kërkesat ligjore. IKD i bën thirrje kryetarit dhe kuvendit komunal të komunës së Prishtinës që të ndalin praktikat e kundërlishme të këmbimit të pronave pa zhvilluar konsultime publike dhe pa respektuar dispozitat ligjore. Në anën tjetër, Qendra për ndim juridike e Institutit të Kosovës për drejtësi njofton se është duke shqyrtuar të gjitha rrugët ligjore për ankimimin e këti vendimi në gjykat dhe institucionet e tjera ligjzbatuese. Fluturakja hënore e Japonisë ka rritur me sukses në hën, por nuk mund të gjeneroj energji diellore. Kjo bën Japonin vendin e 5 në botë që vendos një anije kozmike në hën. Japonia të shtunën u bë vendi 5 që vendosi një anije kozmike në hën, por sonda nuk po gjeneronte energji diellore, njofton agjencia e saj hapësirore gjatë një misioni për të testuar një teknologji precize të uljes dhe për të rigjalluar një program hapësiror që kishte pësuar pengesa. Agjencia japoneze e kërkimit të hapësirës ajrore JAXA ka thënë se fluturakja ul në sipërfaqen e hënës rreth orës 12 të mëngjesit të premten dhe rivendosi komunikimin me tokën, por panelet e saj diellore nuk kishin në gjendje të gjeneronin elektricitet, ndoshta sepse janë pozicionuar gabim. Smart Landing for Investigating Moon, apo SLIM shkurtimisht, tani po funksionon vetëm me baterinë e saj dhe ne po japim për parësi transferimit të dhënave të saj në tokë, ka deklaruar për media Hitoshi Kunyaka, kreu i laboratorit hapsiror të JAXA-s. I quajtur snajperi hënës, SLIM u përposht të ulej brenda 100 metrave nga objektivi i ti, kundrejt saktësis konvencionale prej disa kilometrash, një teknologji që JAXA thot se do të bëhet një mjet i fuqishëm në eksplorimin e ardhshëm të poleve kodrinore të hënës që shijen si potencial i burimit të oksigenit, karburantit dhe ujit. Do të duhet deri në një muaj për të verifikuar nëse SLIM kishte arritur qëllimet me saktësi të lartë, ka thënë JAXA. Japonia po kërkon gjithnjë më shumë të luaj një rol më të madh në hapësirë, duke bashkëpunuar me Shtetet e Bashkuara për t'u kundërvan Kinës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tërat që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë mirupafshim.